Mirëmbrëma, shikues të nderuar, vazhdojmë këtë edicion me informacione të ditës. Kryeministri Isa Mustafa bashkë me kryediplomatin Enver Hoxha i kanë udhëtuar për në New York, ku do të zhvillojnë takime me lider të shteteve të cilët marrin pjesë në aktivitete kuadër të zhvillimit të punimeve të Asamblesë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Kryeministri Mustafa gjatë vizitës se do të marrë pjesë edhe në ngjarje të veçanta të organizuara nga presidenti amerikan Barack Obama, nga Fondacioni Clinton, si dhe do takojë shumë president, kryeministra dhe udhëheqës të delegacioneve shtetërore, drejtues të organizatave ndërkombëtare e tjerë. Rreth 400.000 qytetarë të Kosovës jetojnë në vendet ndryshme të Evropës dhe botës. Këto shifra janë evidencuar në procesin e regjistrimit të diasporës i filluar në vitin 2013. Regjistrimi është bërë me qëllim të evidentimit të numrit të saktë pjesëtarëve të diasporës dhe mërgatës, shtrirja tyre gjeografike, struktura demografike në funksion të ruajtjes së identitetit kulturor, gjysor dhe arsimor. Partia Demokratike e Kosovës Dega në Gjilanë është e befasuar me ngritjen e akuzave ndaj ish kryetarit komunës dhe zyrtarëve të tjerë komunale, për cilët beson se janë plotësisht pa baza dhe të paqëndrueshme. Sipas PDK-s, qytetarët e Gjilanit e njohin shumë mirë punën e pastër të bërë nga qeverisja e Qemani Mustafës, ku me devotshmëri e profesionalizëm të zyrtarëve komunal kanë arritur suksese të pamohueshme në realizimin e shumë projekteve në dobi të qytetarëve të kësaj komune. Në vazhdim të përplasjeve midis lëvizjes vetëvendosje dhe pushtetit qendror, tani më gjendet edhe objekti i kishës ortodokse në oborrin e Universitetit të Prishtinës. Zyrtarët kësaj lëvizje konsiderojnë se kisha në obor të UPS është simboli i apartheidit të Miloševićit në Kosovë. Në kryetaria vetëvendosje, Sejdi Dërguti tha se komuna e Prishtinës po e trajton këtë objekt si ndërtim pa leje. Duke vlerësuar se kisha në kampusin e Universitetit është ndërtim pa leje, nënkryetarja e kuvendit të Kosovës, Saida Dërguti, tha se ky objekt nuk mund të quhet kish. Së pari, duhet jemi të kujdesshëm me terminologjinë që përdorim, sepse ai objekt aty është një objekt pa leje ndërtimi dhe asesi nuk mund të quhet kish, sepse ekziston një procedurë caktuar kur edhe mund të quhet kish, është një procedurë kanonizimit e tjere tjere. Pra, ai duhet të trajtohet në formën se si është, pra një objekt pa leje, për më tepër është simbol i apartheidit dhe gjenocidit të regjimit të Miloševićit, i cili e zgjon traumën kolektive të shqiptarve sa herë e shohin atë objekt. Aktualisht, komuna e Prishtinës e trajton ashtu siç edhe ka statusin objekt i ndërtuar ilegalisht. Si pas lëvizjes vetëvendosje, marveshjen e 14 shtatorit, por edhe marveshjet e tjera të arritura deri me tash me Serbin, janë marveshjet të turpshme të arritura, si që tha ajo, nga qeveria pronto. Negociatat me Serbin, në çfarë do niveli duhet të ndalen? Tash më është vërtetuar plësisht se këto negociata kanë dëmtuar Kosovën dhe kanë ndihmuar edhe ende për ndihmojnë Serbin për të hecur për para në proceset integruse. Kjo e që Serbis po bëtë në kuris të Kosovës, falë qeveris pranto. Marveshja 14 shtatorit është e tërshme, si gjdo marveshje tjetër që ka sjellë qeveria pronte. Nën kryetarja vetëvendosje, Saida Dërguti tha se do të duhej ndryshuar qasja e Serbis ndaj Kosovës dhe kushti i parë si pasaj po të qeveris të vendin vetëvendosje do të ishte kërkim falja për të gjitha krimet e luftës. Lista serbe nuk ka qëndrim të prerë për demarkacionin me Malin e Zi, por kërkon konsensus të gjerë politik lidhur me këtë marveshje. Të njëjtën po kërkojnë edhe deputet pozitës, por që janë kundër versionit aktual të marveshjes. Ndërka që opozita thot se nuk ka marrë ftesë zyrtare nga kryeministri për ta diskutuar sërish marveshjen me Malin e Zi. Më në fund edhe lista serbe u prononcua lidhur me demarkacionin me Malin e Zi. Ajo ju bashkuet zërave se para se marveshja në fjalë të shkojnë në kuvent, duhet arritur një konsensus me subjekteve politike. Në një prononcim për Radio Televizionin 21, kreju i kësaj liste, Slavko Simiq thot se vetëm në këtë mënyrë do të konstatoj miratimi apo jo i marveshjes për vijën kufitare me Malin e Zi.
Përfaqësuesit e komunitetit serb kanë qenë të përjashtuar nga procesi marrëveshjes për demarkacionin me Malnezi. Mendoj që për një çështje kaq të rëndësishme për shtetin dhe qytetarët e Kosovës duhet një konsensus më i gjerë. Andaj hypset një koordinim dhe një angazhim më i madh jo vetëm i koalicionit qeverisës për këtë çështje, dhe se lista serbe në vazhdimsi ka qenë konstruktive dhe ka treguar interesim për stabilitet në Kosovë. Prandaj po përsëris se hypset një konsensus më i gjerë për çështjet caktuara, sikurse është demarkacioni me Malnezi, për të konstatuar nevojën e miratimit ose jo të kësaj marrëveshje në kuvendin e Kosovës. Lista serbe asnjëherë nuk ka deklaruar se është kundër apo pro marrëveshjes së demarkacionit dhe as që ka vënë ndonjë kusht lidhur me të. Edhe deputet nga radhët e pozitës, të cilët kundështojnë versionin aktual të marrëveshjes për demarkacionin me Malinezi, thonë se duhen bisedime shtesë dhe konsensus për këtë çështje. Në të kundërtën, marrëveshja për ta është e dëmshme për vendin. Versioni i cili është caktuar duhet të rishiqohet. Çështjen se si duhet procedohet matutje është çështje e qeverisë. Ne jemi të gatshëm që ta pranojmë kurdo që të vëni një vendim apo një qendrim të caktuar. Por natyrisht mendoj se ka nevojë, duhet rishiqur. Fatkeqësisht opozitës i kanë humbur ngjyrat fare, edhe bardha e zeza ju ka përzi. Është bo e zeza i bëhet ndonjëherë bardha e zezë. Unë me këto po duhet të thonë që nuk është me rëndësi ai përgjigjet ftesës apo jo kryeministit, sepse vërtet opozita është shumë destruktive. Edhe deputetja Labino Demi Murtezi, e cila është kundër versionit aktual të marrëveshjes për vijën kuvitare me Malinezi, e shet rrugës një dialog sa më të shpejt me spalve. Unë kam deklaruar që jam kundër kësaj forme të demarkacionit, por gjithmonë mbetem me shpresë se do të parafrohen mundësit për bisedime shtesë. Ka shumë elemente, do me thënë që më japin mu shumë skepticizëm, nga se nuk është respektu fillimisht rezoluta, do me thënë për sjelljes mbarvajtjes gjithë punës procesit demarkacionit, ne nuk kemi pas informata. Por si pas deputetve të lëvizjes vetëvendosjes, mund të arrijet kur farë konsensusi për derisa qeveria nuk tërheq marrëveshjen e tanishme për vijën kufitare me Malinezi. Në këtë kontekst, edhe pse kryeministri Isa Mustafa po bën thirrje publike për dialog me opozitën, ai asnjëherë nuk ju dërgoj ftesë zyrtare këtyre subjekteve. Jo, deri me tani lëvizja vetëvendosje nuk ka marrë asnjë ftesë përveç asaj që kemi pas me datën 1 shtator, për seansë kuvend, ku pike rendi ditës ka qenë marrëveshja e demarkacionit. Prej asaj dite deri me tani nuk kam asnjë lloj komunikimi sa i përket çështjes së marrëveshjes së demarkacionit. Qeveria duhet fillimisht ta tërheqë përfundimisht këtë marrëveshje dhe më pastaj të ulemi për të gjetur zgjidhjen. Javën e ardhshme mund të ndodhë një takim në mes liderëve të pozitës dhe opozitës për çështjen e demarkacionit me Malinezi, për të cilin njoftoj sot në një konferencë për gazetar në kryetarja vetëvendosjes Aida Dërguti. Borxhi i shtetit të Serbisë prej mbi 1 miliard euro ndaj 60.000 pensionistëve kosovarë, cilve që nga pas lufte ju kishte refuzuar pensioni për një kohë shumë të shpejtë do të mund të kthehet. Kjo mund të vi pasi që avokati i popullit në Kosovë, Hilmia Shari, ka kërkuar nga Komiteti Ministrave që ju drejtua që t'ju takoi që ju takon, e drejta që ju takon pensionistëve për të marrë pensionin të realizohet. Mjetet e fondit pensional të mbetura në Serbi do t'u kthehen qytetarëve të Kosovës, shprehet avokati i popullit Hilmia Shari, duke u bazuar në përgjigjen e fundit që mori nga Komiteti i Ministrave, si dhe besimit ndaj akt gjykimit që ka nxjerrë gjykata e Strasburgut. Po ne i besojmë tash përgjegjës fundit që kemi marrë Komiteti i Ministrave, i besojmë akt gjykimit që ka nxjerrë gjykata rajone Strasburgut, i besojmë praktikës drejtarishme të Komitetit të Ministrave, sepse nuk ka mbetur asnjë rast pothuajse nga gjykata rajone Strasburgut, që nuk janë ekzekutuar përfundimisht. Ka pas rastë ku kanë shumë më zvarrit, mirë po, definitivisht ato janë ekzekutuar, ne po shpresojmë që me këtë rastin e fundit që pritet tash zvonit vendoset në Strasburg, bashkërisht të trajtohet me rastin Grudic dhe që të fillon kompenzimi, do më nuk ka në arsye ma që Komiteti Ministrave me vanu qëndrimin e vetë rrët ekzekutimit këti rast. Avokati i popullit Hilmia Shari nuk mund të flasë për ndonjë afat caktuar se kur do t'u kthehen pensionet qytetarëve të Kosovës nga Serbia, pasi kjo varet nga gjykata e Strasburgut. Shkesa nuk përmban afat sepse varet komplet për gjykatës, se kur do të trajtohet rastin, nuk është çështje e Komitetit të Ministrave,
me ndërhyrje dhe me përcaktua fatin kohor, sepse është çështje e nisantë gjyqësore që do duhet gjykata rajonale Strasburgut me vendos. Jashari tregon se Komiteti i Ministrave është duke e trajtuar një rast nga Kosova, ku pritet që përfundimisht të nxirret akt gjykimi nga gjykata e Strasburgut. Edhe është rast nga Kosova, një pensionist i cili ka dërguar rastin atje, dhe këto dy raste mi trajtu bashkarisht. Sidoqoftë, kjo opinion është dërguar, tani është fund në proces, edhe veç pritet tash rasti tjetër përfundohet në gjykatën evropiane, edhe Komiteti i Ministrave do duhet në parim me vendosë për kompenzimin. Sidoqoftë, është më rëndësishme të theksu se ky rast në vlerën monetare e ka shumë ndikon sa është llogaritë mbi 1 miliard e 600 milion. Dhe përfshin një numër të konsiderueshëm qytetarëve që në darim të ndikon mbi 60.000 veta. Kthimin e mjeteve nga fondi pensional që i mban Serbia prej para luftës në Kosovë presin ta gëzojnë mira kosovarë, të cilët kanë kontribuar në këtë fond. Vazhdojmë me pjesën tematike, mungesa e kushteve elementare për zhvilluar mësimin në ambientet e shkollës Enver Maloku në Podujev ka bërë që 800 nxënës kësaj shkolle të mos vijojnë fillimin e vitit të ri shkollor. Në anën tjetër, Këshilli i prindërve të kësaj shkolle ka vendosur që mësimi të fillojë nesër në objektin e ri shkollor që gjendet 10 metra larg atit vjetrit, pavarësisht se i njëjti në kushtkryer në tërsi për të zhvilluar mësimin. Këta nxënës se çdo ditë janë mësuar në shkollës për të marrë lajmin se kur do të fillojë mësimi për ta. Objekti vjetruar par rrymë dyre drejtare, pa dyshime që nuk i plotëson kushtet për zhvillimin e mësimit, është shkak që procesi mësimor nuk ka filluar. Objekti i ri që gjendet vetëm 10 metra e larg thashë se 7 vjet ka filluar si ndërtuari, por nuk është i gatshëm dhe sipas drejtorisë për arsim kanë vjetruar edhe disa punë teknike. Që 58 edhe shoqeve të mia, punon ato i karrocë nga pjatë shepi kumë. Bon ka qënë të më të me, gjënë më të në të thymë. Bishë dhe ditë këta gjithë më fëjnë ju, në skena që më bohe, kushtet këtë jetë këshia vjenë në jera. Këshilli i prindërve ka konstatuar se objekti vjetër në të cilin për shumë vite në nxënës të shkollës fillore kanë vijuar mësimin para çet rrezik për shëndetin dhe jetën e nxënësve dhe ankesat e të cilëve nuk kanë munguar. Na si prind dhe si këshilli i prindëve jemi shumë në ciklet madh, ta them drejtën, se 15 ditë fëmijët vinë për ditë neve na pyesin kur do të fillojë mësimi, kur do të fillojë mësimi. Këtu të na si duket çdo sa na është pas zgjidhje. Kjo shkollë nuk i plotëson as kushtet elementare për mësim. E tani ata, jo, kush e ka bo pagesin, kush se ka bo pagesin, a objekte i ri këtu 10 metra afër që ndronë i pashfizu. Do më unë që s'ka asu uj, s'ka kanalizim, s'ka fare kjo shkollë, që nën vite, nuk ka që 7 vite, po që nën vite, kjo shkollë as ka pas as investime, as ka pas sa mi këtu. Mjetët i ndo, që e dim në 4 herë, për kjo shkollë, ka një shkollë mjetët, nuk për dim as vetë, do më unë kem të lashe me print, kemi pas të lashe në këshilli, personalisht kemi pas me prind, kemi marrë raport të mjekësore të mjeku, do mund që kemi pas probleme me thmi, me gjithë, edhe kjo shkolla e re është dy kush për ja gjuhën fajnë, komuna sa ja gjuhën fajnë ministrisë, qeverisë, këta sa ja gjuhën fajnë komunës, po këtë është probleme nuk për mujmë i kuptu as vetë. Na kemi marrë vendim këshilli prindve pejt hanës me shti i thmin në shkollë këtu në mëngjes. Dashtën s'dashtën, o ministria, o qeveria, o komunale, pa morë pasysht, dhe se na kemi marrë vendim këshilli i prindve me i vendosë min në shkollën të hanën pej orës të si fillim zimi, kemi marrë vendim tonë zbashku me prind, me nëzënca, me shti i dashtën po s'dashtën, me shti i thmin në shkollë. Nasi këshilli i prindve, përgjithësi dhe prindit, na nuk jemi të ndresuar t'ja u humbim mësimin e mirë, e si dhe mas ty në fillestar që fillaj në klasën e parë, por nga në mundësive në qofë se bëhat një zhjidhe sa me shpejt, na do të kompenzojmë të ditë që kanë humbë, edhe do të fillojmë mësimin normalisht. Objekti i ri për nxënësit e gjimnazit Aleksandar Gjovani ka filluar të ndërtohet qysh në prill të vitit 2009, por edhe pas 7 viteve, ai objekt nuk ka përfunduar. Ndërsa mos e zhvendosja gjimnazistëve në objektin e ri, ka ndikuar që nxënësit e shkollës fillore Enver Maloku të përballen me kushte të mjerueshme në objektin e vjetër. Drejtoria e arsimit në Podujev ka marrë premtime nga Ministria e Arsimit se objekti i ri do të jetë gati në muajin nëntor të këtij viti. Informacionin e ku marrë tek me të 14, do më dhëmë përbjen dita e djeshme. Mora informacionin në të cilën thuhet
që në bastu në konsultimeve që i paska pas menager të mashtë, me kompani në dërthimtare, kanë kërkuë një afat për të aftësuar shkollën dikun deri me të paret në mëdhejte, 2016. Më në afat i fundit që të bëhet objekti shkollor. E në tërsi, kosta e këti projekti që ka nisur në Kohëfërshate ka vlerën 2.200.000 euro, por përderisa nga Ministria Arsimit thonë se nuk kanë pasur buxhet për përfundimin e kësaj shkolle, e cila që 7 vite ka bllokuar edhe dy shkolla tjera në Podiev. Në anën tjetër, ata sharojnë se që nga viti 2019 nga investimet e Ministrisë së Arsimit janë përfunduar 86 objekte të tjera shkollore. Konkursi për studime postdiplomike master në Universitetin e Prishtinës do të hapet së shpejti, bën të ditur prorektori për marrëdhënie me jashtë Afrim Hoti. Ky konkurs, i cili pritet të regjistrojë mbi 3000 studentë, do të zgjasë deri në 30 këtij muaji, derisa të gjithë studentët, të cilët do të diplomojnë në afatin e shtatorit, i cili përmbyllet më 24 të këtij muaji, mund të aplikojnë në këtë nivel të studimeve. Prorektori për marrëdhënie me jashtë në Universitetin e Prishtinës, Afrim Hoti, thot se e drejta e vazhdimit të studimeve në nivelin master nuk do t'i mohohet as kujt që arrin të diplomoj në këta fat. Konkursin e masterit e kemi prolonguar pak me qëllim për të dhënë mundësi studentve që të kryjnë afatin e shtatorit. Si që dini, këtë shtator, ne kemi startuar një lloj pilot projekti ose projekt provus, duke dhënë mundësinë studentëve që të kenë shtatorin 1 dhe shtatorin 2, domethënë dy mundësi brenda të njëjtit afat, në mënyrë që gradualisht të kthehemi ka zbatimi i statutit që nuk kupton që afati i tetorit të hiqet pastaj, dhe që studentët dhe stafi të kenë mundësi që nga një tetori deri në fund janar, deri në mes janarit atje të kenë vetëm cikën të ligjëratave dhe të kolokviumeve. Prorektori Hoti shtoi se edhe në këtë nivel të studimeve është numri i caktuar i programeve ku do të ketë vende të lira. Si pas për logaritjeve tona dhe vlerësimeve tona për studime postdiplomike, master për vitin akademik 2016-2017 do të regjistrojmë 3422 kandidat. Kriteret do të jenë, ose do të, respektivisht rezultati i pranueshmërisë do të varet, ose do të jetë refleksion i suksesit në studimet paraprake, respektivisht notës mesatare, po të njëjtë në kohë edhe provimit pranues që do të jetë. Prorektori Universitetit të Prishtinës, Afrim Hoti, vlerësoi se Universiteti Prishtinës ka bërë të gjitha përgatitjet për shpalljen e konkursit për nivelin master për vitin akademik 2016-2017. Kjo që e përmbledhja e lajmeve për ngjarjet kryesore të ditës në vend dhe jashtë, të ndruar shikues, mos harroni edhe portalin tonë rtv21.tv. Ju faleminderit për momentin.